Kemi garë në zgjedhjet lokale? Kështu siç janë, s'ka garë. E fitojnë socialistët. Vetëm qoftë ole Rama vetë për të ndihmuar Saliun. Rama e di që po nuk është Saliu për ballë, Rama për 3 muaj, unë këta kam thënë. Nuk është më kryetari i Partisë Socialiste. I intereson të jetë prezent në politikë, thua Berisha, e ke thënë dherë tjetër, po. A jem banë, që? Dhe nuk e lëshoj vetën në gërdec, nuk e mbani mend. Në vënd të arëzon të në gërdec, që në parlamentur. Në vënd të arëzon të në gërdec, i rashpatua dhe. Pse, bindë të Rama. Tani, këj, kush janë ata rival të Ramës? Ka lënë rival e Rama në partinë e ti? Së lënë rival të? Brënda partisë. Brënda partisë, pra. Pra, të shikojmë se si do precipitojnë njarit, por njarit do kemi.